Unë nga Covid-19 mësusi matematikës në shkollën Haji Shesh Shamia të shkodrës Gazion Rusi, i cili prej disa ditë është ndodhe në të burë në spitalin Covid-2 në Tiran. Një ditë më parë është bërë dhe apel për ndim për dërgimin e ti në spitalet të tërqis. Mësose të rëdhe në nënveqari është babaj tre femive të mitur. Gjendja shëndësore ti i ishte rënduar prej disa ditë ku ku dyshovët sa ishte infektuar në spitalin e shkodrës, pas i ka shkurt vizitoj një për vajzave të ti. Nasa dyshovët të rëdhe në nënveqari Rusi është infektuar po në spitalin në shkodrës, rëdhe dy javë me parë, ku kishtë shkurt për vizituar për një vizituar mjekësi dhe rutinë vajzën e tij të vogël, por siç duket ai nuk ka qenë në dieni të një smundje të fshehtë si që është astma, çka duket se si ka shkaktuar edhe kolapsin në mushkëri. Nga sa mësohet brenda dy ditë janë mbledhur rreth 50000 euro si dhe është bërë gati edhe avioni sanitar për ta dërguar në Turqi, por gazion rusi nuk ka arritur të mbietojë smundjes, Po ashtu mësohet se edhe një moshuar është ndarë nga jeta nga Shkodra, e cila ishte prej COVID-19. Probleme mbetet mungesa tampon në Shkodra, por do mungesa ndërgjësimit të qytetarëve të cilët nuk tregojnë se si janë të prekur me COVID-19, por tentojnë që të stapi